Pra, kur dikujt i thu, Psikologjikisht, jo, se ke seriozisht, e ke seriozisht, po, ti do të detyrohesh me taku tamam pastaj. Ai sot, Më kupton, ai sot detyrohesh e me taku kuptoj që tamam. Se thot po, 100 herë. Kujt i dhimbset e A ku jo. Po, hajde takoj tamam. E, unë e mori farë mesazhe. Ama se gjithë e përcollëm. Qa tash Jo, veç për dy vetëve s'ka marrë mesazh. Tash, unë s'do të thotë që shkova e përcjellë. Unë s'do të thotë që shkova e përcjellë e du mbaroj për ta. Po, pse nga S'ka tjerë? lidhje se ti u pesë, se sa s'marove të vesh ke ka kjerë, ti ke ka knaqet. Me, pse po më thu e besove pra, kryemadh? Ha? Pse po më thu pra, dej point tha e besove se ato i të gëzu zemra. Po pra, ti ke që shumë i qetë, nuk është se pat me marrë një mesazh ai që ju dhimbset ti. Do me thonë, të dhimbs. Kështu ky mesazh nuk u marrë ke kurrë nga ty. Si ta besojsh, si të mos ta besojsh, ai nuk të dhimbs fare ty. E, të Ti ke veç të ndryshove. kjerë. Ja ndryshove bishtin, thash. Jo, se ndryshova bishtin, është kështu shpreha, një të gjë. Po, mo që të lëtë të tuja kanë me evrat, djallë, majën Nuk e këtë. po, se ja lët të gëzimit deri, lët i derdha për tjetër kohë, nuk e po. Gjigan. Por ti kish vu di duhet në kry. E rrjedh të loti prej synit në hunë, prej hunë në Unë tokë. i Prej natin, tokë se në vijat pllakave, prej pllakave në pishinë. Ruaj se po E, shket. loti varë Ruaj se po shket në të. me kongën. Loti, loti në faqe, ro. E, Gjithë madoni që ka me të babër. Ja, unë pa të besoj. Ama kanë që E ka ti isha si ti kisha prap marrë king qendrim është. për Zotin. Se mua do Unë i se, thash, si moj do ta viktimizimin sonati. s'ta besoj më mos prit me A, ardh ti, me a ti apo mu? Gjestit. A, gjesit, po. Viktimizimin, Ja, s'ke nevojë, ja. Njerëzillikun thash mos e prit më prej meje. Jo, Ke po, bërë këtë krye lojë, edhe mua do. kur ti jesh i mërzit s'ta besoj më. Ja, Asnjë ti ke moment. me doli keqis tash. Jo. Se tash ka me Në asnjë mërzia sa ke me po të qoj sa i është, qon. është e treta herë. Mos mi Doli nga muri, çfarë bën mund mendoj që edhe muri s'ka qenë provokim, se unë i gjys dyshimi e kemi pas gjithmonë, se këtu s'besohet 100%. Po ti Po, zgjedh me muri- tregu njerëzillik. Muri ishte 50 k. E, s'ka më tash, u kuptu loja, iku. Hiqe viktimizimin nga menuja, luj me gjëra të tjera që të kanë ngel. Nga menuja iku viktimizimi. Jo, nuk ka më që jam keq, se s'më e përballoj. S'ka as më praj, as mos bët mërzitur, mos më ngri ato vetullat më lart. Shiko se unë njeri jam dhe unë lej këto. Boll më. I themi në bofës. Ati i ka ikë truri, metodat se si lun ai është i disa të herë që e bën. Metodat, që kam qesh metodat sot, se si lun ja është që kur vjellshin bëjnë cigaret. Kur del keq në një prime, sidomos në prime, se aty i djeg shumë. Po edhe jo vetëm në prime, për shembull edhe Nga me sa Bonën. prime-it nuk e marr për sërë. Edhe me Bonën kur mori kapelën, e kuptoi që kishte bërë gabim. Dhe erdhi krijoi një sherr tjetër këtu. Po me.